Për shëndetje miq të Prizmës. Këto janë ditë vështira, shumë vështira për gjithë vendin. Janë ditë që fillojnë të klasifikojnë edhe shoqërinë. Fillojnë të klasifikojnë në përgjithësi edhe pushtetin. Në fakt, duket qartë që jemi një shoqëri e cila mund të konsiderohet akoma fëmijë, foshnjë, por në përgjithësi është një shoqëri e cila merë përsi për të bashkohet në momentet tila. është një moment i cili shoqërinë tonë e bashkon. Unë mund të them me plot gojen që në këtë vend janë shumë element që e ndajnë shoqërinë. E para është politika, pa diskutim që e ndanë. E ndanë dhe shpesherë keqë, e vendosë balë për balë, e vendosë maj për maj, e vendosë në pozicion e jasë zakonisht këqia, e vendosë në një konflikt të jasë zakonisht, dhe kjo është e stërë vërtetuar, kjo është e stërë praktikuar në këtë vend. Unë mund të them pa frikë se edhe religioni, sa do që po themi përfaqësuesit bëjnë gjithmonë fjalë përbashkuese, por edhe ai e ndan. Dhe duhet shumë forcë vullneti po e shoqërisë që të përbashkohet. Por në përgjithësi fatkeqësia e ka bashkuar. Edhe kam fjalën, edhe tërmeti e bashkon. Edhe sot tërmeti e bashkon, pa tjetër që edhe në tërmetin fatkeqësi ka njerëz që përfitojnë. Ka njerëz që pa diskutim duan që të pasurohen. Maskarej ka gjithmonë. Është një fjalë e urtë, thonë për popullin, këte e them thojza e urtë, që thotë nuk ka pyll pa derra, ka sa dush pyje pa derra, se ekzistojnë derrat në atë pyll. Problemi është se i bjetë në qafë derrave, derrat në fakt vendin e kanë pyll. Dhe derrë konsiderohet një njeri i keqin, në fakt derrë nuk i banë gjahë askujt, askërkujt. Këtu i kemi fjallën ke veset e njeriut, edhe veset e njeriut nuk kanë lidhe me derrën fare, janë të njeriut. Njeriu ka veset e tia të cilat janë fatkesisht të dhunshme dhe shumë të këqia pastaj në momentet veçanta. Por ajo që duhet të them unë është edhe tërmeti i përbashkoj shqiptarët, pa diskutim. Nuk e kam fjallin vetëm për Kosovën, në përgjithësi shqiptarët, i bashkoj, i lanë disa gjëra, sepse përballen me fatkesi. Por unë duhet të them një, ose më mirë duhet të saktësoj një moment interesant. 2-3 herë, kryeministri Rama thotë për natyrën u tregua e pa besë. E ka fjallën që tërmeti ra në orën e natës, në orën e gjumit. Është më tepër një figurë letrare. Tërmeti nuk është i pa besë. Tërmeti është shkak natyror. Ska lidhe me pa besin fare. Tërmeti dhe natyra janë pronar të gjithë pushtetshëm të gjithë zonës të tyre, përfshilën e. Tërmeti është gjëndje konvulsive, racionale, jo irracionale, e kores tokës, e lëvizjeve tektonike. Tërmeti nuk ka në asgjët ti të pabesë, për kundër asgjë është i besës. Sepse pabesin e ka vetëm ndërgjegja njërzore. Në qëfë se flasin për pabesi, është produkt edhe pasuri e njëriut, asë e kafshës, se nuk ka ndërgjegje. Me gjithë, ajo ishte një figurë letrare, dhe për këtë nuk ka, për këtë letrarizm, po themi, nuk ka asë një lojfaj Edi Rama. Mi po unë duhet t'i kujtoj si ati edhe shumë të tjerve pa besin e vërtet, jo të natyres, gjithmon të njëriut. E di kur ishte pa besi, pa besi ishte gërdeci. Mrena i sekonde, u vranë 26 qytetar, u shkatrua një fshat u plagosën 150 të tjerë. U shkatrua bërë rafsh, dhe jo nga natyra, jo nga pa besi janë thojza e natyres.
po pikërisht nga pabesia dhe poshtërsia e njerëzve. Dhe di çfarë ndodhi? Duke parë një gjendje të tillë, ai ishte një gjendje apokalipsi, vërtet. Edi Rama bashkë me Erion Braçen shkuan për ta mbështetur ish kryeministrin e asaj kohe, Sali Berisha. Bile Edi Rama bërë edhe një gjest, i rraj shpatlat. Si të thuash që kurajo është një fatkesi, të është i do të apërbalojmë. Dhe po të shofësh nga ana njerëzore, pa diskutim që është një gjest shumë i mirë. Normalisht, kur nuk jemi me nerva, duhet të avlerësojmë si fakt. Në fakt, kujt po ja rrates shpatlat. Ati njeriu që kur ratë rëmeti që nuk është faj i Edi Ramës, nuk la gjë pa thanë, sot. Të shikush është i pa besë këtu, në këtë mesë. Natyra, apo gërdeci. E di çfa duhet të them? Natyra nuk është e pa besë kur. Dhe këtë duhet ta marrë vesh edhe Edi Rama dhe të gjithë të tjerët që bëjnë pjesë në politikë. Të pa besë janë ata, politikanët. Të pa besë janë njerëzit. Të pa besë janë ata që për të fituar hodhën erë një fshat, jo tërmeti, që bie kur t'i doj qefi se është pronar i vetvetes dhe është i pa nërgjeshëm, s'ka nërgjegje tërmeti. Është racionalitet natyror. Bie, di çfarë gjen? Gjen një fatkesi tjetër njerëzore, një pabesi tjetër njerëzore. Dhe di kush është kjo pabesi tjetër njerëzore? Ndërtimet abuzive, ndërtimet e degraduara, ndërtimet e deformuara, ndërtimet pa asnjë lloj standard. Po dëgjoja Blendi Fevziut ka ndërtuar në rër, thot. 500 herë tha. Nuk e di kush drejtin ja kishte mësuar. Të tjerë thonë kanë ndërtuar në knet. Parisi është i gjithë i ndërtuar në knet. E di ku është Amsterdami në ujë. Venecia ku është në ujë. Kanë luajtur mençh. Ndërtimet bëhen ku të ketë terren, ku ka një vend, që mbështetet bëhen, edhe në ujë ka një vend ku mbështetet. Bëhen edhe nuk bien. Po janë ndërtuar keq, pa standarde. Janë ndërtuar duke vjedhur edhe veten. Është pabesi e njerëzve. Ka ndërtuar hotele në mënyrë katastrofikisht. Jashtë standardeve. Në mënyrë absurde. Nuk ka zbatuar një parametër antisizmik. Kanë shtuar kate. Në qendrat e qytetit, kur nuk kishte rër, prishur pallati 10 katë, 12 katë, s'ka rër, aty ka gur. Mirë në Durrës i ka ndërtuar për mi arkeologji, mirë se ka ndërtuar mi 3000 vjet histori, por ka ndërtuar dhe keq, dhe çahet i gjithë pallati i ri. Dhe pallati i vjetër që është në krah aty nuk janë thyer as xhamat. Ktu është pabesia, dhe jo këtë tërmeti. Tërmeti ra, 6 balë e gjys, nuk e luajti, pallatin e ndërtuar mirë. As nuk e çau, as i bëri asgjë. Kërzoj, kë çau, kë prishi, atë pallat që njerëzit kanë dhënë mira e mira ero, dhe konstruktori, pronari, bashkia që e ka lejuar, janë të pabesët. Pra nuk është natyra e pabesë, janë njerëzit e pabesë. Është njeriu që ndërtoi gërdecin dhe vrau njerëz i pabesë. Që kryeministri sotshëm i fërkoi shpatullat. Ai është i pabesë, jo natyra. Natyra s'ka bërë asnjë lloj pabesie, natyra dihet se kush është. Është shumë mbi njerëzit. Është e padiskutueshme. Është ajo që shumë njerëz i thon Zoti. E nëse ata Zotin e din për Zotin, edhe un respektoj mendimin e tyre, por un po merrem me natyrën. Sepse Zotit nuk i thonë është i pabes. Se në qëfë se dhe tërmeti është i Zotit, na paska qenë dhe Zotit i pabes. Jo, ma nuk është e vërtet. Së është e vërtet fare. Është thjesht një veprim natyror. Tektonik natyror. Pron e natyres. Nuk ka pron e njerëzve. Ky është diskursi që desha t'ju bëj. Miqtë Prizmës, natyra nuk është e pabes. Të pabesë dhe të poshtër janë njerëzit.